Cila është kauzet që keni me shtynën se buoni deputat? Të gjitha kauzat të cilët janë progres Kosovës, unë besoj se do të shty. Nëse marrni mandatin, a keni me vazhdu me shën deputat apo me kalu me ndonjë post tjetër? Në rrasë e marrë mandatin, do t'jem deputet. Cila taksa me ndoni se duhet me ullë dhe cilat me urrit në Kosovë? Ato të cilët e mundësojnë zhvillimin e bizneseve në Kosovë. Duhet me urrit apo me ullë? Duhet me ullë. Cilat janë tri amandamentet e para që keni me i propozu në kuvend? Tri amandamentet e para që kisha me i propozu në Kosovë është qështja arsimit, një qështja politika o sociale dhe qështja e shëndetësisë. Cilat janë tri problemet apo nevojat kryesore të komunës për nga vene? Tri problemet kryesore të komunës për nga vene janë qështja kyqe së vitis në autostratë, është një, dhe është qështja regullimi edhe pse kemë bo shumë edhe qështja regullimit lumeve në për pasi vitia është vend bujësore dhe duhet të regullohen njëre për gjithmonë, të gjitha kështu që popullatat i shtohet bujësisë. A ka gjasa me ndru partin ku jeni tash? Kur asë njëherë. A ka gjasa me votu kunder grupit tuaj parlamentar? Në rrasë është në pyetje aspekti nacional dhe këvlerësoj unë mund do të, por me gjithate do të jam një prej atyjnë të cilët do të ishtojmë, do të ketë demokracit brendshme dhe aty do të bëj përpjeket e mija dhe kur një mendoj kunder partisë. Cili grupi diskriminuar ka mendje mas shumë ti përkrojen tuaj si deputat? Shtresa sociale mas shumë ti do të anin përkrojen time. Qka do të bëni për përmirësimin e ambientit dhe ajrit të ndotur në Kosovë? Do të bëj përpjeket që tjetë lëmë si morë dhe të dukohen fëmija. A jeni për apo kundër ndërtimit të termocentralit të tretë me qymer? Jam kundër. A jeni për apo kundër djegjes së qymyrit në për shtëpi gjadimret? Kundër. A jeni për apo kundër përdorimit të qeseve të plastikës? Kundër. A jeni për apo kundër shitjes së telekomit të Kosovës? Kundër. A jeni për apo kundër ndërtimit autostradës së Dugagjinit? Kundër. A jeni për apo kundër shkëmbimit të territoreve me Serbinë? Kundër. A jeni për apo kundër heqjes së tarifës me Serbinë? Jam për heqjen e tarifës. A jeni për apo kundër ndërtimit e hidrocentraleve në lumenjtë e Kosovës? Duhet të mirët të mendimi i ekspertëve dhe në rrasë nuk kem pasoj atëherë. Jo, a jeni për apo kundër? Për. A jeni për apo kundër mbylljes e universiteteve publike në për komuna nëse nuk i akreditojnë programet nga agjencia akreditimit? Jam për mbylljen e kolegjeve private ndërsa për shqyrtimin dhe mundësinë e zvoglimit të universiteteve në përkomunë. Në këtë rast, ju a jeni për apo kundër? Në këtë rast, jam për zvoglim, jo për jekën e gjithë. A jeni për apo kundër monopolit në homologim? Jam për jekën e monopolit. A jeni për apo kundër martesave në mes të gjinisë njëjtë? Jam kundër martesave gjinisë. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Jam që të respektohet liria e drejtave të njerit. Në vendos individi. A jeni për apo kundër kuotës për deputat nga diaspora? Jam për kuotën për deputet nga diaspora. A je për apo kundër ridizajnimit të skemës për veteranët e luftës me të cilën është abuzu? Jam për veteranët e vërtet. A jeni për apo kundër heqjes së kartonit të gjalbërt për diasporën? Jam për heqjen e kartonit të gjalbërt për diasporën. Kush po a financon fushatën? E financojnë donatorët. Sa vende pune i keni momentalisht dhe sa vende pune keni me imbaj gjatë kohës kur keni me qenë deputet? Ves një vend pune e kam dhe asni nuk do të amaj përveç deputet. Sa janë të hyrat mujore dhe qëfar pasurie keni? Të hyrat mujore i kam të në kryetorit komunës dhe kam një minifirmë së bashku me vlaun në blektorisë. A e keni pasurin e përbashkët me bashkëshortën? Po. Hera në fundit kur jeni së mu, ku jeni shëru në spital privat apo në spital publik? Përveç gripeve, këmë harru kur vëmë qenisët. Nëse do të bëni deputet dhe nëse së mureni, a do të shkani në spitali privat apo publike? Do të isha shku në spital publik. Sa familjari keni të papun dhe a keni me i punësu gjatë kohës që keni me marë mandatin? Familjar të papunësuar, familjes ngushti kam tre, dhe në rrasa ta e krynë fakultetin dhe mundësia për gjitin e punës do tjetë e lirë, do më thonë nuk do tjetë e përshka këtë prindit që është deputet me s'mu punësu. Fëmi të uja, janë në shkolla publike apo private? Fëmi të mirë, gjithë janë në shkolla publike, njeni për ty në punon është inxinjeri në ndërtimtarisë. Që shkeni më votu për fatin e Trepqës, me u privatizu apo me mbet në qeverisi shtetrora? Me mbet në qeverisi shtetrora. Me cilin projekt keni me e kushtëzu votën tuaj për buxhet? Me projektin për ndorën e buxhetit në mënyrë të barabartë për gjithë komunat e Kosovës. Cili ka me qenë projekti apo puna me cilën ju si deputat keni me lënë gjurmë? Në të gjitha ato të cilët është ndoshta e rëndësisë veçantë të zhvillimit ekonomik po nacional.
Sa pyetje parlamentare keni me i parashtru brenda një vite? Saksie nuk e di, për gjithë ato ku e ndje vetën se do të kontribuoj do të parashtroj. Sa takime me qytetar keni me i mbaj gjatë një viti apo mandati? Në gjitho jo, ka një takim do të kem në bazën në viti. Makinat më të vjetra se cili vetë nuk duhet të lejon të importohen në Kosovë? Konsideroj 10 vjeqari. Sa dëgjime publike keni me inicu në komisionet ku keni me qenë pjesë? Do të jem ofër qytetarët, do të shqyrtoj mundësien cilat do të jetë, pasi jam hera por se kam provu, por me gjithë atë do të shqyrtoj mundësien ashtu si që kam vepru, si në kryetar në komune me qenë shumë ofër qytetarë. A jep një dorishë nësë ju ngritë të akt akuzë? Po. A e vëtoni rëzimin e qeverisë nëse kryeministri ka akt akuzë? Po. A e vëtoni një qeveri që i kombi 15 ministri? Jo. Sa zëvëndës ministra duhet i ketë një ministri? Dë. A keni me i votu për antarësim në bordet të ndërmarjeve publike dhe shëqërore njerëzit që nuk i plëcojnë kushtet për emrem? Vetëm njerëz profesional. A keni me i po transparente fondet e partis? Po. A keni me i hapë dokumentet apo faturat në kuvend apo ministri? Po.